Lideri opozitar Lulzim Basha ishte këtë të njëjtën në zonën e Baldushkut. Ai u takua me fermerë të zonës ndërsa u njoh nga afër me problematikat e tyre. Sipas kryedemokratit, i gjithë sektori i bujqësisë është në gjendje të vështirë për shkak të mungesës së subvencioneve nga ana e qeverisë. Problemi që më paraqesin këtu është diçka që me të vërtetë është shokuese. Ju afatërojnë ujin, njësoj si tjetë biznes i vogël. Nafta, benzina, me të njëjtin çmim, siç e blen e drama për benzinën e vet blinduar, kështu e blen dhe fermerët. Dhe në vend pra që ta ndihmojnë fermerin shqiptar, që rropatet nga 5 e mëngjesit deri sa bjen errësira non-stop për prodhimet e veta, ja kpusin me fatura, ja kpusin me çmimet, sikur të jenë biznese luksi. Basha akuzoi kryeministrin Rama se të gjitha fondet i ka kaluar tek një grusht njerëzish dhe se kalon në hares zonat rurale. Qindra milion euro të taksave tuaja kanë përfunduar në xhepat e tyre, qindra miliona të tjerë janë abuzuar me tendera, luksi, fasada, 30 milion euro do të marrë borxh tani, pasi prishin në mënyrë të palishme teatrin, dhe këto janë pasojat e kësaj politike shkatrimtare, grabiqare, hajdutrore dhe gënjeshtrave të Tiranës, që edhe në këtë moment vazhdon të këpus në landfillin më të madh të Republikës, ku ndodhet tani i rrethuar nga soi vetë. Por kjo situatë nuk mund të vazhdojë dhe nuk do të vazhdojë kështu. Lideri i opozitës premtoi se kur Partia Demokratike të vijë në pushtet, do të japë mbështetje maksimale për të gjithë sektorët e ekonomisë me qëllim, sipas tij, daljen sa më të shpejt nga kriza që ka përfshirë vendin.